Koalicioni Shqiptar i Kishmbjelljes organizoi së fundmi në qytetin e Durrësit konferencën Horizonte të Reja Kishmbjellje, një ngjarje me fokus në ungjillizimin dhe bashkëpunimin mes kishave dhe drejtuesve të krishterë shqiptar. Ne jemi sot me zotin Erion Prendi, koordinatori i lëvizjes Koalicioni Shqiptar i Kishmbjelljes, për të mësuar më shumë rreth kësaj lëvizje dhe mesazhit që konferenca Horizonte të Reja përcjell. Përshëndetje Erion. Përshëndetje Nela. Kënaqësi të jemi me ty në këtë intervistë dhe në rolin e koordinatorit të lëvizjes Koalicioni Shqiptar i Kishmbjelljes, cilat janë objektivat kryesore të këtij koalicioni? Faleminderit Nela, kënaqësi të jem me ty. Objektivat kryesore që ne si koalicion i kemi vënë vetes, ose mbi të cilat kemi themeluar këtë koalicion kishash, organizatash, edhe individësh që kanë në zemër një dëshirë të madhe për të mbjellë kisha, është pikërisht të ardhurit së bashku për të ndërruar një ëndër të bukur, deri diku duket si e pamundur ose e vështirë për të realizuar, por të sjellim bashk kisha dhe të ndërrojmë bashk për ndërtimin e kishave të reja që planifikohen nga shqiptarët, nga kisha shqiptare, drejtohen nga kisha shqiptare, mbahen nga kishat shqiptare. A ka një strukturë të caktuar? Si bashkëpunojnë drejtuesit e kishave, organizatave apo edhe individëve brenda këtij rrjeti? Le të themi që ky është një proces që është akoma në vazhdim, është në rritje sipër. Jemi si ato ingranazhet që për momentin po fërkohemi me njëri tjetrin derisa të gjejmë vendin e duhur. Siç e thash në fillim, është një vizion unik, është një vizion i ri. Deri më sot kemi lëvizje kishmbjelljesh që kanë kohë të konsiderueshme që mbjellin kisha në Shqipëri dhe bëjnë një punë të mirë, por kjo përqasje që ka Koalicioni Shqiptar për Kishmbjelljet, ku vim bashkë në një platformë dhe fillojmë të ndërrojmë bashkë për të mbjellë kisha bashkë, është një ide e re. Edhe në këtë kontekst jemi akoma duke eksploruar, duke zbuluar fuqitë, potencialin, dhuntitë e njëri tjetrit, që në drejtimin e frymës së shenjtë të lëvizim përpara me planin e mbjelljes kishave të reja. Pra në fakt ky është mesazhi që ju po synoni të përcjellni përmes kësaj konference. Për mbjelljen e kishave të reja. Çfarë reagimi pati nga pjesëmarrësit në këtë konferencën Horizonte të Reja? Pati një ndjesi bashkimi ose frymëzimi të veçantë? Po, për të qenë i sinqert, unë akoma shikoj le të themi mahnitje, habi në sensin pozitiv, edhe pse persona që janë pjesëmarrë sot në konferencë e njohin vizionin ton, vazhdojnë akoma të duket si diçka e pabesueshme ose diçka me pikpyetje mbrapa, a mund të realizohet vërtet. Edhe prandaj unë them që është një ëndër e bukur, por që ka dhe pak risk brenda, por mendoj që Zotit i pëlqejnë njerëzit guximtar, njerëzit që ndrojnë. Prandaj jemi këtu për të ndruar bashk. Konferenca po rezulton të jetë një konferencë shumë e suksesshme. Kemi një nga folsat më të mirë që mund të kishim në këtë fazë, sidomos ku jemi, që tani po fillojnë të formohen lidhje të reja, strategji të reja, bashkëpunime të reja, që është një farë mënyrë edhe qëllimi i kësaj konference. A e shikoni, Erion, a e shikoni Shqipërinë më tetur për ungjillin dhe si jeni duke i shfrytzuar këto momente? Po, mendimi im personal është që Shqipëria është një kombë që akoma po përpiqet të gjejë vetveten, edhe kisha shqiptare nuk është larg nga ky realitet. Mendoj që etja e njerëzve për ungjillin, për fjalën e Perëndisë është thellë në qenien e tyre. Pra nevoja për krijuesin, ai boshllëk që vetëm Perëndia mund ta mbushi, dhe unë besoj që ka shumë njerëz që vazhdojnë të kërkojnë Perëndin në mënyra të ndryshme, edhe kjo është një mundësi për kishën shqiptare për të qenë aty gati. Kështu që nuk mund të them që është rritur apo është zvogluar nevoja apo dëshira e njerëzve për Perëndin, apo mundësia e kishës për të ungjillizuar, për të drejtuar njerëzit e Krishtit, apo për të mbjellë kisha të reja. Mendoj që është konstante, është gjithkohon dhe do jetë gjithkohon derisa Perëndia të kthehet. Kështu që mendoj që mundësitë nuk janë zvogluar, mundësitë kanë qenë gjithmonë prezente. Mendoj që është kisha shqiptare që në 30 e pak vite ekzistencë mendoj që ka arritur tashmë një formë pjekurie më të lartë, ndërgjegjësimi është më i madh. Kemi sot kisha, domethënë, që inkurajojnë kishmbjelljen, dërgimin në mision, madje ka disa vite që ndodh në Shqipëri, dhe mendoj që faza
tjetër është e natyrshme që ky shumëfishimi i kishave të ndodhin në mënyrë më eksponenciale, më të qëllimshme, duke qenë se kemi sot edhe, siç janë dhe pjesë e koalicionit ton, kemi studentë shkollave biblike, kemi persona që kanë studiuar teologji, janë sot aset për kishën lokale. Pra, është mënyra se si kisha është e informuar sot, teologjia, le të themi, për kishëmbjelljen është më e themeluar, është më solide, është më e qëllimshme. Edhe këtë e shikoj si një gjë shumë pozitive, si një aset më i madh për ta inkurajuar, për ta nxitur kishën që në një mënyrë të informuar, të marrë hapa konkret për atë që është urdhërimi i Krishtit për të shkuar në mbar botën, për të bërë dishepuj dhe për të mbjellë kisha. Po. Vetë ju si lëvizje, a hasni në ndonjë sfidë për të predikuar ungjillin? Nuk mund të them që kemi sfida të tilla praktike, por duke qenë se strategjia jonë është pak ndryshe nga përqasjet e lëvizjeve tjera që mund të jenë, ne kemi marrë për shembull vitin e fundit një kohë vetëm për të forcuar marrëdhënie me njëri tjetrin, kemi marrë një kohë lutje dhe reflektimi, që gjithë ne si network të kuptonim nëse vërtet donim të ishim bashkë në këtë gjë, edhe unë e thash një sfidat më të mëdha që ndoshta mund të ketë ky vizion është pikërisht të punuarit në unitet, të punuarit në një platformë duke ardhur nga backgrounde të ndryshme, qoftë doktrinal, qoftë teologjik. Kjo është një risi, le të themi, por mendoj që është një risi që Perëndia e miraton, edhe mendoj që është mënyra e vetme se si ne mund të krijojmë kisha të shëndetshme në Shqipëri, që mbjellin kisha të shëndetshme edhe kështu replikohen, shumëfishohen vazhdimsi. Dhe Erion, cilat janë hapat e mëtejshëm pas kësaj konferenca, keni plane për trajnime, evente, organizime të tilla? Padyshim që ne kemi planifikuar disa evente që do të ndodhin në kohë, edhe evente trajnimi padyshim, kemi bërë evente trajnimi edhe para një viti, por kjo periudhë për një viti, ka qenë një kohë që ne si network e kemi marrë për të lutur për njëri tjetrin, për të nxitur kishat që janë pjesë e rrjetit ton, të lutem për njëra tjetrën në qytetet e tyre, dhe koalicioni jonë është i gjerë, është në Shqipëri, është në Kosovë, kështu që kemi një network shumë të mirë kishas, drejtuesish, ish pastor, ish misionar, qoftë edhe persona që sot janë profesionistë të lirë, por kanë një dëshirë të zjarrt në zemër për të qenë pjesë e këtij rrjeti që mbjell kishat dhe mbështet kishat për të mbjell kisha. Kështu që kjo ka qenë një kohë përgatitje dhe jemi gati që mbas kësaj konference të lançojmë një fazë që e quajmë faza e dytë dhe do jetë më e prekshme. Le të themi që do jetë faza më konkrete e planifikimit real. Kështu që është një fazë që ka shumë surpriza brenda, që edhe ne vetë nuk i kemi zbuluar të gjitha, sepse siç thash vim bashk nga mundësitë, ka persona që kanë 20 vjet që mbjellin kisha, pastorët që drejtojnë kisha prej shumë vitesh. Pra, është një fazë që duam ta eksplorojmë të gjithë bashkë. Po, pra, ju besoni dhe po punoni të shkoni tek diçka konkrete që të ndihmoni ju për hapjen një kishe të re? Po, ky është qëllimi. Qëllimi final është mbjellja e kishave, por nuk jemi në një maraton. Duam t'i marrim gjërat, t'i japim kohën e duhur gjithçkaje, dhe si një lloj vizioni ose si një lloj mini plani, ajo që ne po presim që në 3 deri në 5 vitet e ardhshme, pra le të themi deri në vitin 2030, synimi jon më i afërt, le të themi, është që të kemi 2 deri në 3 ose 4 kisha të shëndetshme të mbjella. Po. Dhe jeni të hapur për të bashkëpunuar me individ, me kisha, me organizata të tjera të krishterë, si po, siç janë aktualisht pjesë e rrjetit. Po. Erion, cili do të ishte një mesazh për publikun që po na ndjek sot, ata që kanë në zemër për hapjen e ungjillit? Nëse do ta lidhim këtë me kontekstin e koalicionit shqiptar për kishëmbjelljen, dhe duke qenë se një veçantë e madhe e koalicionit ton kur themi që duam të ndërtojmë kisha shqiptare nga shqiptarët, kjo përkthehet pra në këtë mënyrë që ne do të mbledhim bashkë gjithë burimet që kemi në dispozicionin ton, do të shfrytëzojmë potencialin që kemi mes nesh. Dhe mendoj që kur një besimtar e dëgjon këtë mesazh, thirrja ime ose mesazhi im do të ishte eja na bashkon ose eja pranë nesh të mësosh më shumë, na bëj pyetje, edhe shikon nëse Perëndia mund të drejtojë dhe ty që të bësh pjesë e kësaj lëvizje, sepse unë mendoj që në trupin e Krishtit të gjithë jemi thirrur për të shumëfishuar veten. Të mbjellurit e kishës apo misioni nuk është vetëm një thirrje për një grup caktuar besimtarësh, për ata që kanë diplom seminari apo për ata që kanë një shkollë biblike, mendoj që në trupin e Krishtit të gjithë mund të kontribuojmë në një mënyrë apo një tjetër për të çuar përpara misionin. Po.
Erion, dua të të falenderojmë për këtë intervistë dhe unë lutem fort që Zoti t'ju përdor në këtë vizion që keni, në këtë punë të mirë që keni nisur si grup. Faleminderit Nela, kënaqësi të isha me ty. Faleminderit.